Këtë të shtunë pas pushimeve të kombëtares do të kthehet Superliga me javën e 5, që sjell disa përballje interesante si Teuta Tirana, por edhe Partizani Kuksi, udhëhesit aktual të Superligës Tirana, do të udhëtojnë në Elbasan të dielën në orën 19:45 për të përballur me Teutën kampione në fuqi, por kjo sfidë vjen në një moment tepër delikat për Bardheblut. Pavarësisht se kanë kaluar Covidin, Michael Ngota, Ulan Seferi dhe Marcel Ismail Geci nuk do të jenë në gjendje për të luajtur, e njëta gjë vlen edhe për Hoxhallarin, Gjumshin dhe Likën, që vetëm sot kanë lënë pas Covidin. Ndërkohë po të dielën, Partizani që ende se ka shijuar fitoren e parë, pret në Air Albania Kuksin, ndërsa java e 5 do të nisë të shtunën me Lazio Egnatia dhe Kastrioti Skënderbeu. Krytanët e Ndrejot besojnë se ka ardhur momenti për 3 pikët e para në këtë sezon. Na shërben shumë kjo pauza, kemi nevojë për një pushim, për të përmirësuar diçka, sepse jemi brava në kohë. Ne shimi me Skënderbeu, lëmë fushën tonë, kemi ato avantajët dhe në këthejnë dhe 2-3 lojtarë që i kishim të dëmtuar dhe kam besim jashtë zakonisht që në këtë neshen besoj që është momenti të duhur për të marrë 3 pikët. Java e 5 të Superligës do të mbyllet të hënën me Vllaznia Dinamo në orë 19:45.